Përkeqësimi i situatës në rang vending a numri në rritje i të prekurve nga COVID-19 ka bërë që policia e shtetit të dalë në teren për të parë zbatimin e masave në njësitë tregtare apo bizneset që duhet të punojnë me punonjës e klient në ambjente të brendshme. Këtë të premte ishte në Burrel zëvendës ministri i brendshëm Bestford Lamallari, i cili inspektoi disa biznese për të parë nga afër zbatimin e masave anti-COVID. Lamallari ishte i shoqëruar nga drejtues të Komisariatit të Policisë MAT dhe inspektor të Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor në qarkun Dibër. Zëvendës ministri i brendshëm Bestford Lamallari tha se në këtë pikë ku ka arritur situata e krijuar nga COVID-19, roli i qytetarëve shumë i rëndësishëm në parandalimin e agravimit të mëtejshëm të virusit korona. Në fakt jam shumë i kënaqur nga kjo vizitë që unë bëra si njësi tregtare më herët, ashtu edhe tani këtu ku ndodhemi në një fasoneri. Është shumë e rëndësishme, siç e shpjegova dhe diskutuam edhe me pronarët e fasonerisë, që nëse ne kërkojmë ndërgjegjësim nga njësi tregtare, që janë kryesisht dyqane, ky ndërgjegjësim duhet të jetë akoma më i lartë, si dhe masat që merren dhe zbatohen, dhe siç e shikoni dhe ju, pas meje ndodhet dhe tuneli dezinfektues. Në hyrje janë dhe dezinfektues për duar gjithsesi dhe maskat që janë të pajisur, në fakt ishin të pajisur të gjithë punonjësit brenda fasonerisë me maska dhe përpiqen të ruajnë distancën. Nuk ka patur raste të infektimit ose raste aktive të punonjësve si në këtë fasoneri apo në bizneset që ne vizituam. Megjithatë, rreziku është real, është prezent dhe ne duhet të jemi shumë të vigjilent, shumë të kujdesshëm dhe të kuptojmë që mbrojtja më efektive, më reale është ajo që ka të bëjë pikërisht me parandalimin. Nëse ne respektojmë distancimin social, nëse ne vendosim maskën, në këtë mënyrë ne kemi mbrojtur veten, kemi mbrojtur njerëzit tanë dashur, kemi mbrojtur gjithashtu edhe këto njerëzit me uniform, të cilët në fakt ekspozohen ndaj këtij rreziku për shkak të pandemisë dhe për shkak se ato janë në krye detyrës dhe duhet na mbrojnë gjithëve ne. Punonjësit e policisë, inspektoratit shtetëror, shëndetësor, mjekët, epidemiologët, të gjithë këto. Prandaj është një përgjegjësi e shtuar për çdo qytetar dhe bizneset, të cilët në fakt për hiç vërtetë edhe kanë ndihmuar dhe janë solidarizuar me këtë situatë, duke dhënë dhe kontributin e tyre moral mbi gjitha me mbështetje me maska, me dezinfektues, doreza dhe përpunonjësit e tjerë. Kjo është një shenjë solidarizimi, është një bashkëpunimi qytetar me zgjidhje për të përballur siç duhet me një pandemi. Ditët e fundit edhe në qarkun Dibër ka patur rritje të numrit të infektuarve nga COVID-19.